Por folur më gjërësisht, sa i përket situatës të tensionuar në veri të Kosovës, kam tëftuar në studio zotin Pascal Milo. Profesor, përshëndetje, faleminderit që jeni në studio. Faleminderit juve. Profesor, siç e ndoqëm edhe nga kronika, policia garantoi dje betimin e tre kryetarëve të zgjedhur në komunat e Veriut, duke mos e toleruar përpjekjen për bllokim, le të themi, nga strukturat paramilitare, siç i ka cilësuar Ministria e Brendshme e Kosovës. Veprimi duhur apo e tejkaloi Prishtina vijën e kuqe? Betimi u bëm datë 25, u bë një ditë përpara dhe dje u bë hyrja në zyrat përkatëse të komunave nga kryetarët e zgjedhur. Pra, hyrja u shoqërua nga policia përballë serbëve lokal, të cilët mbanin të okupuar, do të thotë të kontrolluar zyrat e komunave ku duhej të hynin kryetarët e sapo zgjedhur. Pra, këtu nuk kemi ndonjë element të ri të paparashikuar. Ishte parashikuar dhe ishte tërhequr vëmendja që hyrja e kryetarëve të zgjedhur të komunave do të shoqëroi me tensione dhe për të shmangur këto tensione aty u këshillua qeveria e Kosovës nga partnerët ndërkombëtar, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Bashkimi Evropian që përkohësisht kryetarët e rinj të komunave të mund të punonin në mjedise të tjera me qëllim që të mos kishte konflikt. Mirë po, qeveria e Kosovës e ka gjykuar të arsyeshme që të bënte atë veprim që bëri dje të pa konsultuar me partnerët ndërkombëtar, të cilët ja e kishin paralajmëruar që të mos e bënte. Dhe është krijuar kjo situatë në veritë Kosovës. Tani pyetja shtrohet, ku e gjen kryeministri Kurti, kurajën, forcën, për një veprim të tillë në kundërshtim me këshillat e partnerëve ndërkombëtar. E gjen tek zbatimi i kushtetutës Kosovës që me të drejtat i ja jep mundësin për të ushtruar të drejtën dhe për të mbrojtur atë nëse do të ta quanim sovranitet. Por nga ana tjetër, kemi një situatë të jashtëzakonshme, një situatë krize që ka muaj që atje po lulzon dhe që duke i hedhur benzin zjarit e përkeqëson situatën dhe e kthen prapa procesin e mundimshëm që është zhvilluar për ta vënë në vijë dialogun midis Kosovës dhe Serbisë me synimin për të arritur një marrëveshje përfundimtare. Pra, veprimi i dieshëm është të bërë në kundërshtim me frymën e dialogut që Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian po nxisin, po e udhëheqin në një farë mënyre, është ka bërë që të bëhen hapa mbrapa në proces dhe mbi të gjitha ka bërë që Kosova dhe qeveria e saj për të drejtë së ligjshme që ata kanë për ta ushtruar këtë sovranitet në verit Kosovës ka krijuar një hendek, ka krijuar paknajsi e cila u shpreh shumë hapur si që e transmetuat edhe juve shumë fort me terma jashtëzakonisht forta nga sekretari amerikan i shtetit Blinken, por edhe nga Bashkimi Evropian apo nga organizmat e tjera ndërkombëtare. Le të ndalemi në këtë pikë. Amerikanët ishin të drejtë për drejtë. Kurti me njëherë të heqë dorë nga përshkallëzimi situatës. Evropianët duke i sigur ishin pak më ndryshe, të dyja palet janë fajtore dhe me njëherë të depërshkallëzojnë të ulin tensionet. Ka një dallim në diplomaci në këtë mes në mesazhet që dhanë? Amerikanët gjithnjë janë më të drejtë për drejtë. Janë më të drejtë për drejtë, sepse në fund fundit janë shteti më i fuqishëm,
janë shteti që kanë investuar shumë më tepër se kushdo në Kosovë, në çlirimin e saj, në pavarësinë e saj, në stabilitetin e saj, dhe kanë një të drejtë, qofte dhe morale, që të shprehen hapur, drejt për s'drejti, aq më tepër që Kurti jo për herë të parë bën veprime të cilat janë të pakonsultuara me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe që i vendosin amerikanët në një pozitë të vështirë përkundrejt procesit që ata po nxisin që të arrihet një marrëveshje. Se me veprime të tilla të njëanshme, të faktit të kryer, si që ndodhi dje, nuk lihet hapësirë, se kundër vepronë Serbia, e pam që presidenti Vučić mlodhi këshillin e sigurisë kombëtare, mori ato vendime që mori, dhe që ka krijuar një situatë të tensionuar përsëri, në një moment kur shpresoi se do të hidheshin hapa konkrete për para për zbatimin e marrëveshjes së Ohrit. Që që këtu, në këtë rast, Kurti nuk duhet gjykuar se mbron kushtetutën, ta mbroj kushtetutën dhe bën mirë që e mbron kushtetutën. Por Kurti duhet ketë parasysh që konjunktura ndërkombëtare dhe pozita e Kosovës është delikate. Kosova nuk ka fuqi të përballoj Serbinë. Këtë e di dhe Bufi. Kosova fuqinë e vet e ka në mbështetjen ndërkombëtare. Dakor, tek mbështetja ndërkombëtare. Kur ishin për të bërë zgjedhjet në komunat e Veriut, amerikanët dhe miqtë ndërkombëtar than shtyj. U shtynë zgjedhjet. Më pas erdhi data për të bërë sërish zgjedhjet. Zoti Escobar tha, na vjen shumë keq tha që lista serbe nuk merr pjesë në zgjedhje. Dhe zgjedhjet u zhvilluan, me aq sa qytetar morën pjesë. Tani Kosova thot, unë thot, këto persona që fituan duhet të shkojnë tek vendi i punës, sepse nuk mund të punosh në PEI për shembull dhe të jesh kryetari i zgjedhur i Leposavicit, po themi. Tani çfarë ndodh në këtë mes kur edhe të thon bëj zgjedhjet, edhe pastaj thon dëgjoj, po pse shkoi ky tek zyra kur a i duhet shkoj të punoj të këzyra? Nuk është ka që i thjesht problemi, sepse situata atje është delikate, kështu ka qenë historikisht në këto 24 vite, ose 23 vite. Kështu ka qenë. Kosova, autoritetet e Prishtinës, nuk kanë ushtruar asnjëherë sovranitet real në katër komunat e Serbisë, e Kosovës. Nuk kanë ushtruar. Duhet të flasim drejt, të jemi të ndershëm, mos bëjmë kotë fjalë, të edhe fjalë në erë. Kjo është e vërteta. Përjedhoj, procesi që u iniciua, procesi që u nxit nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, me kaq forcë, dhe që të dërguarit e posaçëm, qoftë amerikan, qoftë evropian, gati çdo javë i kanë në Prishtinë dhe në Beograd. Përse? Për të mbajtur të dy vendet në proces, për të mundësuar një marrëveshje e cila, siç u tha në marrëveshjen e Ohrit, do të jetë një hap përpara, por do ketë një orientim që të shkojë drejt një zgjidhje përfundimtare në një të ardhme. Po këtu, duke u bërë hapat të tila, mbrapa goditet marveshja e Ohrit, e cila dhe kështu me vështirësi nga të dy palet thuaj se nuk po zbatohej. Por pala kosovare, Prishtina nuk duket jap shkas. Nuk duket që të kryej veprime të cilat mund të akuzojnë atë se kontribon në rritjen e tensioneve. Ata kryetar të komunave është e drejtë që duhet shkojnë në zyrat përkatëse. Por çfarë u bë, çfarë ndodhi, në rast se do të shkoni në disa zyra të tjera të përkohshme, mjafton që të kryenin punën. Se nuk është zyra ndërtesa ajo që
të jep autoritet. Autoritetin të jep fakti që je zgjedhur me votat e njerëzve. Aq sa të kanë votuar. Prandaj, kjo duhet patur parasysh. Ata të fillonin aktivitetin në zyrat të tjera me qëllim të mos jepnin shkas si çdanë. Profesor, ju thot pak më herët, ka një situatë 23 apo 24 vjet që është kësisoj në komunat e Veriut. Kur do të shtyhet legitimiteti i Kosovës në këto komuna që janë pjesë e shtetit Kosovës dhe shtetet që e kanë njohur e njohin me këtë hartë dhe me këto territore? Tani në tani në politikë dhe në diplomaci, por edhe në marrëdhëniet ndërkombëtare ka disa veprime që quhet fakti i kryer. Ne në Kosovën e Veriut ndodhemi para një fakti të kryer, të vendosur që në qershor të vitit 1999, kur aty u ndalën forcat e NATO-s, nuk shkuan më tutje, dhe aty u vendos një lloj trari, si thon, por që më vonë ajo inkurajoi serbët që të arrimarin vehten dhe të çfrytëzojnë shumicën që ata kanë në ato territore për të bërë diversion kundër stabilitetit të Kosovës. Dhe dihet historia tani. Kosova nuk, të jemi dhe realistë, Kosova nuk ka forcë ta përballojë Serbinë. Të jemi të gjithë të ndërgjeshëm. Forca e Kosovës qëndron tek prezenca e NATO-s, e KFOR-it, e ULEX-it. Dakor, po qëndron në mbështetjen ndërkombëtare. Si Kosovë ka mundësi që të heqë instrumentin që ti destabilizon. Pra ti ke një pakicë etnike, unë dua që ta integroj brenda shtetit Kosovës, duke i dhënë fuqi multietnike sipas kushtetutës, dhe dua që të ta heqë këtë lloj instrumenti që ti destabilizon. Si do të shkoj kjo çështje? Nuk ajo çështje është menduar që të zgjidhet përmes krijimit të asociacionit. Dhe ju e dini që ka muaj të tërë që diskutohet për asociacionin, diskutohet për tipin e asociacionit. Serbët kanë paraqitur një model i cili është në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës. Kosovës, qeverisë Kosovës, i është kërkuar zyrtarisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të paraqesin ata një variant të asociacionit. Ata thonë modeli kroat. Serbia e ka pranuar modelin kroat. Europa e ka pranuar modelin nuk kroat. Nuk e dim, është pranuar ose jo nga Serbia. Jo, nuk e ka pranuar në Kroaci modelin kroat. Në Kroaci është tjetër, se ka rrethana tjera, në një situatë tjetër, ka pranuar një model kroat. Kosova është një situatë tjetër, thonë ata. Mm-hmm. Pra, duhen parë zgjidhje në rrethana konkrete. Jo çdo formulë evropiane, se ka shumë formula evropiane të kësaj natyre, mund të zbatohet në veriun e Kosovës. Sepse do varet nga rrethanat. Kupton? Prandaj, edhe këtu, qeveria e Kosovës duhet të dalë me një propozim konkret. Dhe të thot amerikanëve dhe evropianëve, ky është propozimi im për asociacionin. Zvaritja tregon se do të fitoj kohë, po nuk fitohet kohë. Duhet problemi që është shumë delikat, duhet të atakohet drejt për së drejti të gjendet një zgjidhje, se ndryshe Kosova, do vim prapë të diskutojmë bashkë, po nuk u zgjidh forma e asociacionit, po nuk u gjetë një zgjidhje e pëlqyshme nga të dy palët për formën e asociacionit, nuk do të ketë qetësi. A ka mundësi që të kjo mosgjetje e qetësisë serbët mund ndërhyjnë me ushtri? Ajo për mendimin tim përjashtohet, sepse ndërhyrja e ushtrisë serbe në Kosovë do të ndeshte përball forcat e NATO-s, të KFOR-it, dhe Serbia, të paktën deri në këtë moment, nuk ka dëshmuar se mund të shkojë drejt një budallëku. A mund ndërpritet dialogu atëherë? Dialogu po, dialogu është në rrezik. Dialogu thuaj se është ndërprerë me veprime të tilla, sepse është bërë një akt që për mua ishte i panevojshëm të bësh dje,
që u jep shkas serbëve, ta çfrytëzojnë dhe të thonë që nuk kemi ne përgjegjës, përgjegjës është qeveria e Kosovës, e cila shkon me dhunë edhe kap zyrat. Gjë që u vërtetua edhe nga qëndrimi perëndimorëve. Pra, qeveria e Kosovës duhet të ruhet nga veprime të tilla, të cilat në thelb, në parim, mund të jenë të drejta, mund të ketë të drejtë në respekt të kushtetutës, por siç thash edhe një herë, në politikë jo gjithnjë edhe një bëjnë dy. E qartë. Profesor, unë falenderoj që të kisha në studio. Kënaqësi për mua.